Grumbullimi i lëndëve civile për marimore ka krijuar probleme në gjykatat e Kosovës. Shumica e lëndëve janë borxhe të papaguara ndaj kompanive publike, bankave dhe palëve tjera. Megjithatë, gjykatat kanë filluar të funksionojnë. Me mira llogari bankare të debitorëve janë bllokuar dhe asetet e ndryshme po sekuestrohen. Qytetar, ndihmoni gjykatat, paguani obligimet tuaja vullnetarisht. Të ndërtojmë së bashku një shtet ligjor, ku sundimi i ligjit siguron ambient të favorshëm për investime dhe zhvillim të qëndrueshëm ekonomik.